Tifozët e klubit futbolistik Shkëndija Ballistët këtë muaj do të festojnë 25 vjetorin e themelimit të tyre. Ata paralajmërojnë një spektakël për 25 vjetorin e themelimit të grupit të tifozëve Ballistët, të cilët për 25 vite rresht i qëndruan besnik klubit Shkëndija, si edhe në suksese, por edhe atëherë kur mungonin sukseset. Këtyre ditëve Ballistët janë duke grumbulluar ndihma për të shënuar këtë 25 vjetor, që pritet të jetë një ngjarje e madhe kur dihet se Ballistët janë tifozëria më e madhe e ndonjë klubi. Angazhimi maksimal po vazhdon, euforia vetëm se rritet, qytetarët me kontributin e tyre dëshmojnë vlerën që kanë Ballistët. Interesimi po merr për masa të mëdha ditë ditës edhe në diaspor, së bashku më të fort, shkruhet në një nga postimet e Ballistëve. Ata kohëve të fundit janë duke marrë edhe përkrahje nga shumë kompani tetovare.